ftofti ka filluar. Gripa fillon, dhimbjet e fytit fillojnë. Edhe ne më vrap ikim ke farmacia për të bletë një paracetamol, për të bletë ilaçe për fytin, për çdo gjë. Jo, është gabim. E kam unë ilaçin sot për ju, që mund ta përgatitni ke shtëpia vetëm me disa përbërsa, shumë të thjeshta si ju drejt dini ti bagja. Shipe, jemi gati. Ciao shipe, përshëndetje. Ja ku jemi akoma këtu në postacioni për t'ju përgatitur një ilaç për ftoftin dhe për gripën e juaj. Shohim përbërësit, po para se të shohim përbërësit, doja me ju thonë se në treg është libri im. Nuk jam barman, po do bëhem. Edhe se sot nuk do përgatisim një koktejl, po nëse do të bëhesh një barman, libri është në treg. Ke libreria Plisi edhe ke numri i telefonit që do t'ja lej këto poshtë. Po e heqim librin se tani nuk na duhet. Edhe shkojmë përgatisim ilaçin ton. Shipe, shohim përbërësit. Përbërësi i parë që neve na duhet për të përgatit këtë ilaçin është ujti i nxehtë. Po tjetë shumë i nxehtë. I dyti është menta. Mentën ju mund ta bëni ke bagja, po problem fare. Mrapa na duhet një limon. Edhe limonin mund ta bëni ke bagja. Mrapa na duhet xenxero. Edhe këtë mund ta bëni ke bagja, se unë këtë e kam marrë ke bagja ime. Kam i bagja të vogël këtu në shtëpi. Edhe më në fund fare na duhet mjalti. Shipe, jemi gati. I spostojmë çik përbërësit edhe marrim një filxhan për çaj, siç e përdorim ne për shembull. Tani hedhim përbërësit e parë. Na duhet disa folje menta, 1, 2, 3 edhe 4. Edhe na mjaftojnë. Mbrapa shipe na duhet xenxero, se do shkojmë ti presim dy feta të holla. Shikoni. Edhe kur ta përgatisim këtë ilaçin, mbrapa është ujti i nxehtë që i çon parfumin gjithë sipër. Ne afrosim hunin këtu afër, edhe na zhbllokon edhe hunin se ato erëzët e limonit, e xenxës na bëjnë mirë. Edhe më në fund fare do t'i them edhe diçka tjetër. Tani mbrapa na duhet limoni. Do shkojmë në limonin ta presim. Edhe nëse presim kështu rrumbullak, si po e presim unë tani, na duhen dy feta rrumbullak. Shikoni, dy feta. Nëse ju i pritni për gjysë, 4, okay? Unë s'po e pres tani për gjysë, pa një këshuna. Tani shipe do merë një hundë vogël si që kam una, edhe do shkem të shtypim të gjitha limonin, lajmin edhe zenzër. Limonin mentën, sa thash lajmin. Shikoni. Oshtë shumë e thjeshtë. Tani do të shkem të hedhim ujtin e nxehtë. Po nuk e kemi mbaruar, se na duhet edhe mjalti. Tani unë nuk e kam një lug drunin për të marrë mjaltin, do ta marr me këtë, se kjo lokale e kam marrë me këtë lugën e aluminit, edhe më thoshte do jurgen e prish mjaltin ashtu e bëk kështu e bëk kështu. Tani unë do shkoj ta marr me këtë. Shikoni. Edhe do shkojmë ta shkrim mjaltin brenda. Unë e mbushë çik plot edhe e prisha. Tani shipe, ja ku është. Ilaçi që unë përgatita për ju. Është shumë e mirë. Mos xhodikoni para se ta provoni. Si ke, provoni për para, edhe mrapa më thoni. Me një lukë edhe shikoni, afroni këto afër, pëse është shumë e nxehtë. Edhe nëse ju jeni këto afër meja, është një parfum menta, xenxero, limon, i ka të gjitha. Edhe unë tani po ju tham qin. Ta dik fytin, ta heq gripën, ta heq dhimbje e fytit. Shipe, unë tani po ju tham, faleminderit që ndjekët këtë video, shihni me një video të tjetër, se do ju përgatis edhe një ilaç tjetër, po si ky, me raki rran tjetër. Unë po ju tham, faleminderit dhe çao shipe!